Thuaj Fishek. O zemër më falë, nuk doja. Huma fëmijën Fishek. O zemër po më falë. Dhe çdo ditë dalë në pasqyrë dhe i them vetes. Humbe fëmijën. Mos u trego kaq e ashpër me veten. Humbe fëmijën dhe. Po tani si do heqësh moj 12 kile moj lop, po si do ja bëj, nuk e di. O shpirt, po ti e yll, mo. Por jam vajzë karriere, unë Fishek. Po ti mund të jesh çfarë të duash, o shpirt. E di ti Fishek, sa kohë më është dashur mua ta firmojmë si striptiste? Sa munde, sa lobje. Por tani nuk e bëj dot më. Nuk e bëj dot. Edhe e di pse? E di pse? Sepse tani kur unë hipi në tub i shtërmërahet. Shikoj në pozitive. Mund të fillosh punë si hidraulik. Po. Jetën time e mori lumi. Humba familjen. Humba karrierën. E ta mendosh që akoma nuk jam martuar, a? Po ti ishe vetë që doje ta merjeshtruar. E di. E kam thënë, por sa po ishte martuar mamaja dhe nuk doja ti merja më vëmendjen. Pastaj ti e di Fishek, nuk jam nga ato goca unë. Po ne mund të martohemi që tani. Mamaja na e ka dhënë bekimin. Me qëra fjala, ku është mamaja? Zonjë. Zonjush! Mirë. Keq! Më falë, por... Jo, së fal hiq! Më falë, po kam maninë e kundërshtimit dhe të shtoni, ju lutem. Dakor, zonjush. Djalin e keni në hall të madh. Apo kujti plasi trapi për djalin, po. Burri. Keni një problem me lidhjet. Sa po humba burrin e 6, po ishte martesë e detyruar. Pa dashurime. Po pa dashuri, moj, pa dashuri. Ah, moj dashe, motra. Unë kam dashuruar vetëm një herë në jetën time. Adolfi dhe Mikorathon. Po ishin kohë të tjera ato. Unë quhesha Eva dhe hebrejnë t'i përdornin për sapun. In 4,5 Jahren Krieg wieder mitten unter euch gewesen. S'bën më nëna meshkuj të ti, moj dashe. Si Gjevahir një lotëm Gjevahiri! Gjo dashen të ne. Kjo letër këtu, ky Gjevahir, thot se vjera juaj ka fshehur një varse me ca diamant, moj motër, që vlen jo sa një fishi, po 2 fishi pasurisë tuaj. Varse. Non puedo creer mis besos. Tjetër thot që se s'është aq, 2 fish, do lësh familjen, merr direkt avionin, një skifter i madh muskuloz, macho, për Dubai, për Kolumbi. Moj dashe, motra, moj ku është kjo varsja? Tani edhe shumë s'më thot. Dashja jote të thot vetëm që futi punës, kërkoni për shtëpi se aty e ke. Faleminderit dashur. Urdhëro çekun. Vezire de la diarrea. Motor dashe, e tëra dhe natyrale. O shpirt, si do që të martohemi në të dy? Me një fustan të bardhë. Edhe unë? Jo ti, idiot. Vetëm unë. Po mirë si të duash ti. Dhe dua të ftoj të gjitha shoqet e mia. Po ti ftosh o shpirt, si mos ti ftosh? Madje, dua të shkoj në kish me helikopter si Noizi. Po nuk të vinë mamaja. Shumë mirë, u tha u bë. Dhe madje, muajin e mjartit do shkojmë Në Tajland. Që 16 vjeç e kam pasur ëndër. Po pse në Tajland? Tajlanda ka shumë ka probleme. Ka probleme shumë Tajlanda, kështu që heqim nga lista. E di ti Fishek, që në fakt unë gjithmonë kam dashur të shkoj në Amsterdam. Po pse? Sepse gjithmonë kam dashur të bëjmë një biznes muchacha. Kam dashur shumë që të hapja një burdel. Kështu dentiste doja të bëja. Kam dashur gjithmonë të bëjmë dentiste. Dakord. Kurse darkën do ta bëjmë në një vend eksotik. Ku është shpirt? Ushqimi për kryer, ambienti për kryer dhe një vend ku çdo person me zi pret të ndaloj për të ngrënë. O sa bukur! Tani të më thuaj ku është.
Në librazht. Perfekte shpirt, e përkryer. Si janë zoçka dhe mja? Mama, po bisedonim për... Sa bukur zemra ime. Fishek, mami ti ka humbur diçka edhe i duhet ndihma jote për ta gjetur. Alo, mama, që po bën? E di që unë i mbusha më në fund mendjen këtij monovetullës të martohemi. Dhe më në fund, duart e mia do përfundojnë tek ajo pasuri. Harroje pasurinë shpirti mamit, harroje. Sot i pash letrat vezires dhe doli diçka shumë herë më e vlefshme. E skuqja me shpirtin.